me përplasje mes avokatëve e prokurorisë u mbajt seanca e speciale kundër udhëheqësve të UÇK-s. Pushteti opozita përplasën në kuvend, deputetët opozitar lëshojnë sallën pasi nuk erdhi kryeministri. Nga 30 ditë para burgim për 7 dyshuarit në rastin e kapjes së 400 kg dhe kokainë në Lipjan. Ish kryeministri shqiptar Sali Berisha dhe familia e tij shpallën non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shikues të nderuar, mirëmbrëma, po ndiqni edicionin qendror të lajmeve të televizionit publik të Kosovës. Do të vazhdojmë tutje me informacionet dhe aktualitetet e zgjeruara të ditës. Ish krerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi e Jakup Krasniqi kanë dalë para gjykatës në konferencën e 5 statutore. Edhe kjo konferencë shoqëruar me përplasje mes avokatëve dhe prokurorisë. Avokatët e Thaçit e Veselit kanë kritikuar zyrën e prokurorit se kanë ngritur akt akuzën para një viti, kurse ende nuk është gati të dorëzojë dosjen e lëndës. Si rezultat, ata kanë kërkuar që 4 krerët e UÇK-s të lirohen nga paraburgimi, të paktën deri në nisjen e gjykimit. Debatet kanë qenë me tone të ashpra përderisa prokuroria është arsyetuar se mbrojtja po e zvarrit procesin. Kronika sjell të përmbledhur se çfarë ndodhi në seancën e sotme, holsi pra nga gazetari Besian Beha. Nisi me diskutimin e temave administrative, por kulmoi me shumë tension e debat të ashpër ndërmjet mbrojtjes dhe prokurorisë. Kështu është zhvilluar konferenca në dhomat e specializuara në Hagë, në rastin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Mbrojtja ka akuzuar prokurorin se për 5 vjet nuk ka arritur të gjej asnjë provë, për derisa sot nuk u dorëzon dosjen e lëndës. Avokatët e Thaçit e Veselit kanë kërkuar që krerët e UÇK-s të lirohen nga paraburgimi pasi po mbahen pa të drejtë, duke shtuar se prokuroria ka dështuar në punën e saj. Vërejtje patën edhe avokatët e Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Prokuroria ka 5 vjet që punon, që një vit e gjysme e ka ndërzuar akt akuzën. E sot nuk janë gati, pse e bët akt akuzën? Na keni vënë në situatë ku klientët e kanë humbur lirinë dhe materialet ata na japin sipas tekeve të tyre, kam mbetur pagoj, thonë që ne të kemi durim pasi kanë shumë punë, çfarë tjetër duhet të bëjnë këta? Pse jemi këtu nëse ata nuk janë gati? Të akuzuarit duhet ta dinë pse po akuzohen. 4 persona janë në paraburgim dhe nuk i dinë akuzat. Kjo e një los këtë gjykatë. Katër burra rrinë në borge, prokuroria akuzon se mbrojtja s'ka vepruar si duhet, kur ata vetë kanë ndalur hoq. Kemi një situatë ku rezultati vetëm i arsyeshëm është se zyra e prokurisë speciale nuk ka jurisdiksion për të gjykuar ndërmarrjen e përbashkët kriminale. Nuk ka asnjë akuzë dhe çështje kundër Veselit, asnjë provë nuk e përfshin atë në këto akuza. Ju kërkoj gjyqtari nderuar që këta burra të mos mbahen në paraburgim dhe emocionet paraprake të trajtohen me shpejt e të akuzuarit të mos mbesin e borg ende pa filluar gjykimi. Kundërshtimet tona do t'i bëjmë kur të mësojmë se çfarë do të përmbaj çështja e prokurorisë, çfarë prova, çfarë dëshmitar. Çështja e përkthimeve është mjaft sfiduese sepse të akuzuarit kanë të drejtë që të lexojnë pretendimet në gjuhën e tyre. Në një situatë të tillë kur ata nuk mund të lexojnë as dokumentet kryesore në shqip, çfarë ju thotë kjo juve gjykatës kur bëhet fjalë për një nga mira dokumente? Për gjithë këto akuza, u përgjigj zyra e prokurorit të specializuar. Hetimet tona sipas mandatit parashikohet të vazhdojnë, por kjo nuk ndikon në nisjen e gjykimit. Jemi gati që materialet të gjitha t'i paraqesim në mesin e tetorit, kjo pasi ka një ndryshim në kalendar. Nuk ka shkelje të drejtave të njeriut dhe normave. Për paraburgimin do të thoja që mbrojtja nuk ka dorëzuar parashtrime për rishikimin e mbajtjes në paraburgim. Afatet e mbrojtjes janë të fryera dhe nuk ka arsye pse ata nuk i ka nisur hetimet. Gjyqtari u ka dhënë afat ekipeve mbrojtëse që deri më 31 maj të dorëzojnë kërkesat e dyta për lirimin me kusht të ishkrerëve të UÇK-s. Seanca e radhës në këtë rast pritet të mbahet pas rreth një muaji. E ndërkaq për të analizuar zhvillimet e sotme të seancës statutore në gjykatën speciale, do të flasim me avokatin Artan Çerkini. Mirëmbrëma, zoti Çerkini, mirë se erdhët në studiot e televizionit.
Sot pra është mbajtur, si do më thënë, seanca e 5 statutore në gjykatën speciale, ka patur shumë debatet dhe tonet e ashpra mes prokurorve dhe avokatve. Si e komentoni këtë dhe e dim pra që janë palët kundërta në procedurë, mirë po, çfarë do të thotë kjo për këtë fillim? Po, natyrisht, debati gjyqësor është një debat kontradiktor, sepse palët në proceduri kanë pozicionet e tyre dhe dije që nga fillimi se pozicionet janë të kundërta. Mendoj se mbrojtja me të drejt i ka parashtruar të gjitha kundërshtimet për faktin se prokuroria ka pas në dispozicion mjaft kohë që të zhvillojë hetime dhe mjaft kohë që të gjitha provat të dorëzohen në mënyrë që mbrojtja të ketë mundësi që sa më parë të jetë mundur të fillojë hetimet e saj. Kjo ka qenë kryesisht edhe ankesa avokatëve, të cilët kanë thënë se 5 vjet hetime dhe 1 vit prej shpalljes akt akuzës, prokuroria nuk është e gatshme që t'jap edhe dosjen paragjyqësore. Sa e pengon kjo një mbrojtje efektive? Në fakt e pengon shumë. Mirë po, është shumë indikative se si ka mundësi që kur tani jemi në fazën e shqyrtimit gjyqësor të vazhdojnë hetimet. Sepse procedura penale është procedurë dinamike ku një fazë e procedurës e pason procedurën tjetër. Kështu, kemi kallëzimin penal, hetimet, ngritjen e akt akuzës dhe shqyrtimin gjyqësor. Tash jemi në fazën e shqyrtimit gjyqësor, ndërsa prokuroria po thotë ende jam duke zhvilluar hetime. Në momentin kur dorëzohet akt akuza, ajo është një sinjal që hetimet duhet të marrin fund dhe duhet të kalohet në një stad tjetër të procedurës. Ndërsa edhe pse jemi në stadin e shqyrtimit gjyqësor, prokuroria ende po pretendon se është duke zhvilluar hetime, e që për mendimin tim është absurd i llojit vet. Me gjithë këto vonesa të prokurorisë, a është e vështirë për planifikimet e prokurorisë apo rasti është më i komplikuar se sa që është dukur në fillim nga zyra e prokurorit? Po, rasti vërtet është mjaft kompleks, ashtu si që ka prezentuar prokuroria, sepse ata kanë thënë se do t'i kenë 50 dëshmitar me mundësi që të ftohen edhe 100 të tjerë. Pastaj, kam pretenduar se i kanë diku rreth 40.000 faqe materiale provuese në formë të shkresave kështu me radhë, dëshmitar të mbrojtur, që këtë procedurë e bën mjaft komplekse, mirë po thash edhe më herët, prokuroria është dashur ta di se në momentin kur një person arrestohet, atëherë procedura duhet të jetë e shpejtë dhe ata është dashur këto çështje, këto punë të kryjnë shumë herët se sa që ata në fakt kanë kryer. A thua nuk kanë mjaftuar 5 vite hetime? 5 vite hetime është shumë, jo që nuk i kanë mjaftuar, mirë po i kanë tejkaluar gjitha limitet, për shembull me kodin e procedurës penale të Kosovës, maksimalisht lejohet që hetimet të zgjasin 2 vite 6 muaj. Nërsa ata i kanë pasur 5 vite, nëse kësa i shtuan edhe hetime që i ka bërë prokurori Williamson, atër në del edhe më shumë se kaqë, kështu që me të vërtet vëhen në pytje drejtat elementare të pandehurve në procedurë penale. Si pas jush, kur mund të filloj procesi gjyqësor? Po, tash i kam bet gjyqtarit të procedurës paraprake që të vendos në mes të kërkesës së prokurorisë që shqyrtimi gjyqësor të filloj më herët dhe kërkesës së mbrojtjes që shqyrtimi të shtyhet për më vonë, sepse mbrojtja ka të drejtë që të përgatis një mbrojtje efektive. Dhe nuk mund të përgatis një mbrojtje efektive përderisa nuk e ka në dispozicion gjithë materialin procedural. Dhe në fakt vonesat e prokurorisë në dorëzimin e materialit procedural po e ndikojnë edhe vonesën në fillimin e përgatitjes së mbrojtjes dhe hetimeve nga ana e mbrojtjes dhe në fakt faturën po e paguajnë pandehurit sepse ata janë duke qëndruar në paraburgim pa një vendim gjyqësor të formës së prerë, por unë mendoj se gjyqtari i procedurës paraprake do t'i pajtoj këto antagonizma dhe do të gjejë një datë përshtatshme për fillimin e shqyrtimit gjyqësor. Sa shpejt mund të jetë kjo datë përshtatshme? Sa shpejt mund të? Po, për mendimin tim, ndoshta një kohë edhe prej 6 muajve do të ishte optimale, megjithëse kjo varet prej mbrojtjes. Mbrojtja ka, do të thotë, çasën e shkresave lëndës dhe bazuar në këtë çasë ajo e di se sa do t'i nevojitet kohë që të përgatis mbrojtjen. Kështu që vetëm avokati i zotit Thaçit të tjerëve mund të jap një përgjigje të saktë se kur ata presin që të fillojnë këto shqyrtime gjyqësore, sepse ata e dinë se sa do t'ju nevojitet kohë për përgatitjen e mbrojtjes dhe zhvillimin e hetimeve të tyre. Në fakt që në fillim, avokati i Kadri Veselit ka thënë që nuk mund të filloj procesi gjyqësor në shtator, ashtu si që është thënë në seancën e parë statutore.
Atëherë, në këtë konferencë, avokatët kanë kërkuar përsëri lirimin me kusht dhe gjyqtari u dha kohë që parashtrimet i dorëzojnë deri me datën 31 maj dhe në mënyrë që ta bëjnë kërkesën e dytë për lirim. Sa mund të ketë ndryshim të vendimit nga hera e parë? Po, nuk është e pamundur që të ketë ndryshim në vendimin nga hera e parë, sepse edhe Gjykata Evropiane për Drejtat e Njeriut në një sër vendimesh të saj ka thënë se arsyet për paraburgim zbehen sa më shumë që të kaloj kohë e të pandehurit të gjenden në paraburgim. Arsyeja kryesore që po e potencion Gjykata për faktin se të pandehurit duhet të qëndrojnë në paraburgim është arsyeja ndikimin prova. Mirë po, nëse provat prokuroria i ka në dispozicion, atëherë shtohet pyetja se si ka mundësi i pandehurit të ndikoj në provat të cilat prokuroria veç i ka në dispozicion. Prandaj, unë jam optimist se mund të ketë ndonjë vendim i cili cakton ndonjë mas më të butë se paraburgimi, qoftë arresti shtëpiak, qoftë lirimi në shtetë të tretë, apo ndonjë mas e cila esencialisht është më e butë se paraburgimi. Është diskutuar në konferencën e sotme edhe juridiksioni i specialës. Realisht, a kanë të drejtë ata që të hetojnë u që kënë si ndërmarje të përbashkët kriminale? Po kjo temë është mjaftë interesante në aspektin juridik, për arsye se në ligjin për gjykatën speciale thuhet se të pandehurit do të gjykohen në bazë të kodit penal të ish Jugosllavisë i cili ka qenë në fuqi në periudhën 98-99. Dhe nëse shikohet ai kod penal, aty nuk ekziston ndërmarja përbashkët kriminale si formë përgjegjësisë penale. Dhe ligjet nuk mund të zbatohen në mënyrë retroaktive nëse janë më të pafavorshme për të pandehurit. Prandaj kjo do të jetë një çështje mjaft sfiduese dhe po shpresojmë se gjykata do ta merr parasysh këtë fakt juridik dhe do të vendosë nuk ka jurisdiksion për të gjykuar persona për cilët prokuroria pretendon se veprat janë kryer në formë të ndërmarrjes së përbashkët kriminale. Faleminderit shumë që ishe prezent në studion ton dhe faleminderit për këtë analizë të shkurtër, sepse mendoj që do duhet të flisni më gjatë për këtë temë. Faleminderit. Faleminderit së juve. E pas përfundimit të darkës së liderëve të Ballkanit Perëndimor në Bruksel, kryeministri i Kosovës Albin Kurti foli para gazetarëve. Mes tjerash, kryeministri në deklaratën e tij tha se edhe më tej në Ballkanin Perëndimor ka kriminal të luftës e të paqes, të cilët po dominojnë në skenën politike. Ndaj kësaj deklarate ka patur reagime nga Partia Demokratike e Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka thënë në Bruksel se Ballkanit Perëndimor i duhet demokratizim. Pas përfundimit të darkës tradicionale me liderët e Ballkanit, kreju i ekzekutivit kosovar tha se kriminalët e luftës duhet të eliminohen nga skena politike në rajon. E treta është ballafaqimi me të kaluarën, pra eliminohen nga skena politike e institucionale kriminalët e luftës. Edhe më tej në Ballkanin Perëndimor, siç e dini, kemi edhe kriminal të luftës dhe kriminal të paqes, të cilët dominojnë me institucionet dhe me partitë politike. Ndaj kësaj deklarate ka reaguar ashpër deputeti i PDK-s Abelard Tahiri. Sipas tij, është fatkeqësi që Kosova ka një kryeministër që për deficitet të komplekset e veta politike është në gjendje që heronjë tanë të shëndrojnë në kriminal potencial. E gjithë bota e di se Serbia ka kryer krime në përmasa të gjenocidit, edhe në Kosovë, edhe në Bosnjë. Por për kryeministrin ton, kriminalet e luftës nuk qenë kanë më adresë në Serbi. Ata qenë kanë të shpërndarë gjithandej në vendet e Ballkanit Perëndimor, aty ku bëjmë pjesë edhe ne. Ndonë sa adresa e krimit dihet, si pas logikës e kryeministrit Kurti, i bie që përgjegjësia qenë ka e të gjithve, edhe e jona. Tahiri ka kërkuar nga kreju i ekzekutivit të tregoj me emër e mbi emër kush janë kriminalët e luftës në Kosovë. Ne njëherë jemi shliruar nga kriminalet më 1999, atëherë kur Kosova u shlirua nga krye kriminali Milošević. Të tjerë kriminal që s'dhan llogari i kemi kërkuar në Serbi, aty ku edhe gjenden. Por kryeministri do që t'i kërkojmë edhe në mesin ton, sepse të till i do Serbia për veten e saj. Deputeti i PDK-s në reagimin e tij ka thënë se Kurti duhet të jap llogari për darkën e turpit. Sipas tij, ku në vend se të kërkonte llogari për 13.000 civilët e vrarë, ai barazoi viktimat me kriminalët e vërtet.
E, për këtë çështje ka folur edhe amerikani Daniel Server, i cili ka thënë se askush nuk është kriminal përderisa të jepet akt gjykimi për të akuzuarit në gjykatën speciale. Eksperti amerikan për Ballkanin Daniel Server ka komentuar deklaratën e shefit të qeverisë Albin Kurti, i cili pas darkës në Bruxelles ka thënë se të gjithë kriminalët e luftës nga Ballkani Perëndimor duhet të eliminohen nga politika. Duke mos specifikuar nëse e kishte fjalën për ish presidentin e vendit Hashim Thaçi dhe të akuzuarve të tjerë të cilët po mbahen në paraburgim në Hagë. Server ka thënë për një medium serb në Kosovë se Thaçi dhe të akuzuarit e tjerë nga gjykata speciale në Hagë janë ende të pafajshëm. Kriminalët e luftës janë kriminal lufte, pavarësisht nga përkatësia e tyre etnike, por të gjithë janë të pafajshëm derisa të vërtetohet fajësia. Ish komandantët e UÇK-s në Hagë, përfshir ish presidentin Thaçi, janë të pafajshëm tani për tani. Të martën, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka qëndruar në Bruxelles si një koçir në darkën që shtroi përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian Josep Borrell, ku të pranishëm ishin liderët e Ballkanit Perëndimor. Shkëputemi nga zhvillimet e gjykatës speciale për të vazhduar me kuvendin e Kosovës. Ka vazhduar edhe sot seanca e jashtëzakonshme e nisur të hënën ku diskutua për programin qeverisës. Edhe në këtë seancë nuk munguan përplasjet mes pushtetit e opozitës. E në fund opozita ka bojkotuar punimet e seancës plenare pasi kryeministri nuk erdhi në kuvend. Deputetet e kuvendit umblodhën në sal plenare në vazhdimin e seancës që të hënë nisi si e jashtëzakonshme, por pa praninë e shefit qeveritar aty që të martën udhtoi në Bruxelles. Kryeministri nuk është këtu, sepse më me rëndësi, sepse dhënia llogari para qytetarëve përmes përfaqësuesve të tyre, për të ka qenë tashmë po e dim darka me Bernabicin dhe me disa nga liderët e tjerë të rajonit. Sërish opozita ka kritikuar këtë dokument 60 faqësh mbi të cilin ekzekutivi synon të qeverisë në 4 vitet e ardhshme. Në program ka dhe fjalë të urta të liderit tuaj shpirtëror, që nuk ka ndodhur në asnjë program të qeverive të mëhershme. Programi në tërësi është shprehje më shumë dëshirash se sa prezantim i asaj se si dhe në çfarë forme do t'i realizoj qeveria prëntimet që i ka bërë. Situata u nxe kur aty u përmend vjedhja i 2.1 milion eurove në thesarin e shtetit. Me qenë se kritika e opozitës është ma te për një loj katarsisi emocional, një shpërfaqje skajshme lakmis për pushtet, por edhe e inatit për këta që e në ullur prapa me e. Jeni deputet të gazit lotësjels, ju jeni pikërisht partia që sot e kësaj dite e keni lanë vendin pa liberalizim të vizave. Sa i përket... Unë nuk fola për 2.3 milion euro që kanë humbë në qeverinë e kaluar. Nuk e kuptoj pse ky reagim. Ministri i drejtësisë, se cila dje tha që e kom autorizu prokurorin që të merret me rastin e drogës, është mirë, ministre, me autorizu prokurorin dhe gjitha organet e drejtësisë që me umarë me rastin e 2.1 milionshit. Gardat e financia ka qenë Kosovë me autorizimin tim, sepse për ndryshe nuk kish mujt me qenë Kosovë. Kjo ka qenë ajo qëfar ne kemi deklaruar publikisht. Edhe uroj që kjo është hira fundit, që keq interpreton edhe shpif në foltorën e kuvendit Republikës Kosovës. Tutje për plasjet vazhduan në mes të zëvendësit të partë të Kurtit Besnik Bislimit me deputetët opozitar. Kure kemi dizajnu programin edhe kemi sjell këtu, nuk ka qenë objektivi juni me pru një program i cili i pëlqen opozitës. Kryeministri po më çudit, është për herë të parë në këtë kuvend që del një zëvendës kryeministri e thotë unë s'ju tregoj juve, unë s'du më ju tregu, si tregoj kuvendit, s'ka ndodhë kur? Ndoshta nuk ka ndodhë kalumin që dikush i ka pas 50% ju ka thonë nuk ju tregoj, edhe besoj që asë nuk ka me ndodhë. Po, jo, po përse të pëthëm që ju jeni mjeshtër i shpifjeve dhe keq interpretimeve. Ti nuk je zgjedhë, zotni. Na shtu jem zgjedhën, pe as listë ke qenë. Nuk më shmë na folë neve, kush jeni ju, kush ju ka zgjedhë juve. Në qëfar përfaqësoni ju? Në vazhdimin e seancës, opozita e kalshuar salën duke thënë se do të kthehen aty vetëm pasi të kthehet edhe kryeministri. Ambasadat e vendeve të Kuintit, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë, Francës, Gjermanisë e Italisë përmes një deklarate të përbashkët kanë thënë se provë kryesore e vendosmërisë së qeverisë së re
është zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese për tokën e manastirit të Deçanit. Me 22 mars, një qeveri e re u emrua me një mandat të fortë reforme dhe respekt për sundimin e ligjit. Një provë kryesore e vendosmërisë së tij do të jetë zbatimi i vendimit gjykatës kushtetuese të Kosovës në maj të vitit 2016 mbi regjistrimin e tokës së manastirit të Deçanit. Respektimi i shtetit të së drejtës është një detyrim për të gjitha qeveritë. Shefat e misioneve të Francës, Gjermanisë, Italisë, Mbretërisë së Bashkuar dhe Shteteve të Bashkuara inkurajojnë fuqimisht qeverinë e Kosovës që të vazhdoj pavonesa të mëtejshme me regjistrimin e ligjshëm në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese, thuhet në deklaratën e shteteve të Quintit. E grupi për studime juridike ka thënë se qeveria e Kosovës duhet që sa më shpejt të arrijë një kontrat me një nga kompanit që bëjmë furnizimin me vaksina anti-Covid në mënyrë që të vaksinohen qytetarët, por që edhe bizneset të nisin punën në mënyrë të rregullt. Gjithashtu është kërkuar luftimi i monopoleve në institucione. Në një konferencë për media, grupi për studime juridike ju drejtua qeverisë Kurtit dy rreth dëmeve të shkaktuara nga pandemia. Kosova është njëra ndër vendet e vetme që nuk ka arritur të ketë një kontratë me kompanitë e vaksinave. Njomza Arifi, menaxhere e programeve në GLPS, tha se qeveria duhet të bëjë reformë në vaksinimin e popullatës. Qeveria e Kosovës duhet vazhdimisht të rishikojë masat e vendosura konform trendit të infektimit. Për te kësaj e rëndësisë më të madhe mbetet edhe testimi i rregullt dhe sigurimi i vaksinave në mënyrë të vazhdueshme. Arifi shtoi se duhet të luftohet edhe krijimi i monopoleve në institucione, ndërsa hulumtuesja e GLP-s tha se kjo qeveri duhet të ketë prioritet integrimin në Bashkimin Evropian. Qeveria e Kosovës duhet të marrë një çështje proaktive dhe të ndërmarrë hapa të duhur për të antarësuar në organizata ndërkombëtare, siç janë Këshilli i Evropës, Interpoli dhe UNESCO. Me një sër kërkesash, ky grup kërkon nga kryeministri Albin Kurti që të punohet në aspektin e arsimit. GLPS vlerëson që të mbetet urgjente nevoja për nisjen e një reforme të mirëfillt në të gjitha nivelet arsimit në Kosovë. E sot gjykata në Prishtinë ka vendosur që 7 të dyshuarit për rastin e gjetjes së kokainës në Lipjan të qëndrojnë 30 ditë para burgim. Ndaj këtij vendimi ka reaguar avokati Besnik Berisha duke i cilësuar pretendimet e prokurorisë Skenar Filmësh. Më shumë se 3 orë ka zgjatur seanca gjyqësore për shqyrtimin e masës së paraburgimit për 7 të dyshuarit në lidhje me sekuestrimin e 400 kg kokainë. Menjëherë pas seancës për media ka folur avokati i njërit prej të akuzuarve, Besnik Berisha. Prokuroria parashtroi një kërkesë e cila në vetvete përmbante një film, një skenar të në realitet po tishte do të kushtante goxha shumë si film që dëshitej. Parashtroi se kemi të bëjmë një grup të strukturuar kriminal, që në fakt u demantua me secilin argument të parashtruar nga mbrojtja. Parashtruam se asnjëri nga ata aty që janë nuk janë kriminal të strukturuar siç parashtron prokuroria, por janë afarist të çmuar, punëtor, njerëz që kanë qelluar në vendin e ngjarjes. Berisha tutje tha se prokuroria Kosovës nuk ka asnjë provë që i lidh të pandehurit, të arrestuarit dhe të ndaluarit me sasinë e narkotikut. Madje ai tha se autoritetet e Kosovës nuk kanë asnjë arsye për t'u lavdëruar sepse nuk kanë zbuluar asgjë. Pra nuk ka asnjë provë vetme që i lidh të pandehurit, përkatësisht të arrestuarit dhe të ndaluarit me sasinë e narkotikut, e cila e përsëris nuk është gjetë nga autoritetet. Autoritetet tona s'kan asë një arsye me tregu që kanë po nga i pun të zbulimet, sepse është armën për cilje. Ndërkaq, gjatë ditës, Prokuroria Themelore në Prishtinë e ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditëve për të dyshuarit Izet Sheqirin, Kadri Sheqirin, Kadri Ibrahimin, Fehmi Bytyqin, Fatan Vranjollin, Enver Belegun dhe Bajram Maliqin. Të gjithë të dyshuarit në këtë rast po dyshuan se kanë kryer veprën penale, pjesëmarrje dhe organizim i grupit kriminal, pastaj blerje, posedimi, shpërndarja dhe shitje pa autorizuar e narkotikve, si dhe veprën penale, armë mbajtje pa leje. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka njoftuar se Sali Berishës dhe familjes së tij i është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të përfshirjes së tij në korrupsion të theksuar. Këtë gjë në vitin 2019 ja kishte thënë publikisht kryeministri Edi Rama se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kishin shpallur atë person non grata.
Ish kryeministri të Shqipërisë Sali Berisha dhe familjarëve të tij u është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo pasi që sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken i shpalli persona non grata në SBA. Ky vendim është publikuar në faqen zyrtare të Departamentit të Shtetit, ku thuhet: Sot un po deklaroj përcaktimin publik për Sali Berishën, një ish president, ish kryeministër dhe ish antar i Parlamentit të Shqipërisë, për shkak të përfshirjes së tij në korrupsion të theksuar. Në kapacitetin e tij si kryeministri i Shqipërisë, në veçanti Berisha ishte përfshirë në vepra korruptive, si shpërdorim i fondeve publike dhe ndërhyrje në proceset publike, duke përfshirë përdorimin e pushtetit të tij për përfitime dhe pasurim të aliatëve politik dhe antarët e familjes në llogaritë të besimit të publikut shqiptar në institucionet e tij qeveritare dhe zyrtarët publik. Në këtë vendim shkruhet se retorika e tij tregon se Berisha është i gatshëm të mbrojë veten, antarët e familjes së tij dhe aliatët e tij politik në kurriz të hetimeve të pavarura, përpjekjeve antikorrupsion dhe masave të përgjegjësisë. Me këtë përcaktim unë rikonfirmoj nevojën për llogaridhënie dhe transparencë në institucionet demokratike të Shqipërisë, proceset qeveritare dhe veprimet e zyrtarëve publik shqiptar. Përveç Sali Berishës, persona jo të përshtatshëm për të udhëtuar në SBA, janë shpallur edhe gruaja e tij, Liri Berisha, djali Shkëlzen Berisha dhe vajza Argita Berisha Maltezi. E pas këtij vendimi me një herë ka ardhur reagimi pa nga Partia Socialiste, ku Taulian Balla në rrjetin e tij social Facebook ka përshëndetur vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Sali Berishës. Ndërsa kryeministri i tanishëm i Shqipërisë Edi Rama në fillim të shkurtit të vitit 2019 i kishte thënë Sali Berishës në parlament se SBA-ja e kishte shpallur si person non grata. E ndërkaq ish kryeministri shqiptar Sali Berisha nëpërmjet një postimi në Facebook ka reaguar ndaj vendimit të Departamentit të Shtetit Amerikan. Berisha ka thënë se nga mediat u njoh me vendimin e shpallur në Twitter për të ndaluar hyrjen e tij në SBA. Mëtej Berisha ka shkruar gjatë 30 viteve në politik, nuk ka ekzistuar kur asnjë akuzë në adresën time, nga asnjë person, asnjë institucion vendas, apo i huaj për abuzim të fondeve publike dhe çfarë do lloj tjetër korrupsioni. Shtoj gjithashtu se gjatë të gjitha viteve të mia në pushtet, por edhe deri më sot, familjarët e mi nuk kanë përfituar kur nga fonde dhe asete publike dhe kanë zbatuar me rigorizitet të plot ligjet e vendit. Ata deri më sot nuk kanë qenë kur në akuz nga drejtësia shqiptare apo e ndonjë vend tjetër. Duke shprehur keqardhje për vendimin dhe duke konsideruar atë pa asnjë bazë konkrete, ju ftoj të bëni publike çdo fakt e dokument që administrata juaj apo kushdo në botë mund të disponojë për të argumentuar pretendimin tuaj për mua dhe familjarët e mi, ka shkruar Berisha në Facebook. Tet qytetar kanë humbur jetën gjatë 24 orëve të fundit si pasoj e infektimit me koronavirus në Kosovë, derisa janë konfirmuar edhe 62 raste të reja pozitive e janë shëruar 379 pacient. Ndërkohë në sallën njëtetori në Prishtinë, edhe sot ka vazhduar vaksinimi i qytetarve dhe personelit mjekësor me vaksinën anti-Covid, për çka si pas koordinatorit të kësaj qendre, ka interesim të madh të qytetarve, pavarësisht që ishim paralajmëruar lehtësira për aplikimin online për vaksinim, megjithatë ende ka probleme. Edhe 8 viktima janë shtuar numrit të vdekurve nga virusi COVID-19 në vend në 24 orët e fundit. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike në dhënat ditore ka njoftuar se për një ditë me koronavirus janë infektuar edhe 62 persona, derisa vazhdojnë të jenë aktive me shumë se 4200 raste. E për të luftuar infektimin me COVID-19 edhe sot, mantelbardhët vaksinuan qindra të moshuar e personal mjekësor në kryeqytet. Koordinatori qendrës së vaksinimit në sallën njëtetori në Prishtinë, Iman Bardhi, tha se interesimi i qytetarëve për të vaksinuar është shumë i madh. Deri në këtë qasë që ne flasim janë në sallën njëtetori mbi 250 persona tashmë të vaksinuar, ndërsa nëse flasim deri në këtë qasë në nivel vendi kemi dikun rreth 1430 persona të vaksinuar, ndërsa shifra totale nga dita parë e vaksinimit dhe deri në këtë qasë që ne flasim është gjithsej të mbi 51400 vaksina të dhëna tashme. Bardhi tha se ndonë se ishin paralajmëruar lehtësira për aplikimin online për vaksinim, megjithatë ende janë evidente disa probleme.
Se përket shqetësimit të qytetarëve ato akoma janë evidente, sidomos tek moshat e mëdha kuptohet që problemi është i padiskutuar, por shpresojmë që shumë shpejt ajo lehtësi do jetë prezente, ndërsa sa i përket qytetarëve procesit të vaksinimit, ne vazhdojmë me kontingentin që i kemi, ne i sjellim dhe ajo është procedura jonë. Për gjëra tjera vendosin të tjerë dhe jo ne. Mbrëmjen e 28 marsit në Kosovë kanë arritur 24.000 dozat e para të vaksinës së prodhuar nga AstraZeneca, të cilat Kosova i ka pranuar nga programi COVAX i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, që nga 13 marsi i vitit 2020 deri më tani në Kosovë janë konfirmuar me shumë se 107.000 raste pozitive me mbi 2200 viktima. Nxënësit e tri gjimnazeve të Prishtinës kanë marshuar sot nga sheshi Zahir Pajazitia deri te komuna e Prishtinës në shenjë proteste për rastin e publikuar ditë më parë në media, ku shihej një i mitur duke u abuzuar seksualisht nga tre nxënës të shkollës Faik Konica. Nxënësit përmes marshit protestues kërkuan që lënda e edukatës seksuale të futet në shkolla si dhe rritjen e numrit të psikologëve. Po kërkojnë barazi dhe siguri në shkolla. Sheshi Zahir Pajaziti sot mblodhi qindra nxënës të tri gjimnazeve më të mëdha të Prishtinës, të cilët marshuan pas rastit të abuzimit seksual me të miturën nga disa nxënës të shkollës Faik Konica. Me pankarta në duar, nxënësit e Sami Frashrit, Gjevde Dodës dhe Ahmed Gashit kërkuan përfshirje në programin mësimor të edukimit seksual dhe shtimin e numrit të psikologëve. Është koha me ngrit zonën e mi përfaqësu persona që s'kan mujt me folë. Është koha që gjithë së bashku me një fjalë me tregu që nuk është loj, është traumë. Enej Aliu nga Sami Frashri tha se edhe ai, sikur se nxënësit tjerë, është irrituar kur e ka parë videon e abuzimit me të miturën. Jam shumë i sigurt që foli në emrin e secilit prej juve kur thom që kur e kemi pa videon, gjithë prej neve jemi irritu, edhe gjithë prej neve na ka rënë ndonjëherë gjatë jetës tonë me pa një rast ose shok, ose shoqe, ose familje diçka të ngjashme me të njëjtin sen. Prandaj kjo protestë sot është e domosdoshme. Reshti të parë të protestuesve i është bashkuar edhe ish presidentja Atifete Jahjaga. Ajo në një postim në Facebook ka shkruar se dallimet mes fëmijëve në familje po shpërfaqen brenda hapësirave shkollore dhe kështu duke sënuar sigurinë për të gjithë të tjerët. Do të ndrojmë temë. Në Muzeun Kombëtar të Kosovës është hapur ekspozita me instrumentet e punuara nga artisti tashmë i ndjerë Shaqir Hoti. Edhe këtu politikan e artist ngritën lart punën artistike të mjeshtrit Hoti. Fyeli, kavale, okarina ishin enciklopedia instrumenteve frimore të Shaqir Hotit. Si një mjeshtër punues, si pashoq krijues e kompozitor krijimesh në frymën e muzikës tradicionale shqiptare. Baca Shaqi ishte ai cili një eksponat arkeologjik që pas gjetjes së tij e quajti okarin, arriti ta shndrojë në një instrument etnomuzikor. Të gjitha këto vegla frimore folklorike të punuar nga vetë dora e tij janë prezantuar në një ekspozitë veçantë në Muzeun Kombëtar të Kosovës. Ministri i Kulturës Hajrullah Çeku tha se është momenti veçantë për ta kujtuar Bacën Shaq si personalitet të shpirtit dhe folklorit muzikor. Shaqir Hoti përfaqësonte folklorin, natyrën e pasur të Kosovës, thjeshtësinë dhe madhështinë e saj. Ai përfaqësonte tregimet e njerëzve të Kosovës me punën e tij, që takonte tokën dhe frymën, një simbiozë shumë e veçantë mes njeriu dhe natyrës. Drejtori i Muzeut Kombëtar Ajet Leci tha se brezat që do të vinë do të mësojnë për punën dhe krijimtarinë e Shaqir Hotit. Veprat e tij artistike që po ekspozojnë në këtë ekspozitë flasin më shumë se sa që ne mund të flasim me tur të tëra. Artisti i madh shqiptar Ilir Shaqiri, i emocionuar pasikjes së Hotit nga kjo botë, ka folur për madhështinë dhe krijimtarinë e tij. Me gjithë këto vlera kulturore, etnografike, semiotike dhe estetike të kulturës sonë të gjithë mbashme kombëtare, që i ka punuar njëri veçantë, një artisti veçantë, i cili na i la trashëgimi, një vlerë që duhet të trashëgojnë brezat. Për mes krijimtarisë së tij, Shaqir Hoti tashmë ka hyrë në radhën e personaliteteve të gjithë mbashme të kulturës kombëtare shqiptare. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen bashkë, miru pafshim.